Të nderuar televizionistë, mirëdita, mirë se vini në edicionin informativ të orës 15 këtu në ABC. Ne fillojmë me lajme, do ta nisim me një lidhje të drejtë për drejtë me gazetaren ton Glidona Daci në gjykatën penale të Tiranës, që në mëngjesin e sotëm janë duke u zhvilluar seancat për masën e sigurisë për protestuesit e arrestuar në datat 10 edhe 11 dhjetor. Janë 49 protestues mbi të cilët rëndojnë 5 akuza si dhunë nga institucioneve shtetërore dhe private, kundërshtim me dhunë të forcave të policisë, apo dhe pjesëmarrje në manifestime të paligjshme. Mësohet se prokuroria për shumicën prej tyre ka kërkuar masën arrest në shtëpi. Megjithatë, për më shumë detaje ne lidhemi me gazetaren ton Glidona Daci, e cila është gati. Glidona, përshëndetje dhe mirë se vjen. Flasim për informacionet që ke marrë deri tani, për masat e sigurisë që janë dhënë deri tani. Glidona, për 49 arrestuarit e datave 10 dhe 11. Në fakt, Prokuroria e Tiranës vijon leximin e kërkesës për caktim të masës së sigurisë edhe për të gjithë personat e shmë të arrestuar, ndërkohë që pritet që për pak minuta të filloj edhe grupi i fundit i përbër nga 12 persona të arrestuar, që ka do të thot që seanca e ditës së sot me përcaktimin e masës së sigurisë për të arrestuarit e protestës të datës 10 dhe 11, do të zgjas edhe disa orë pasi të gjoj gjyqtarja të gjoj konkluzionet e palëve, si të prokurorisë gjithashtu edhe të mbrojtjes, por edhe pretendimet që kanë vetë të arrestuarit do të tërhiqet më pas për të shpallur vendimin. Ndërkohë që pritet të filloj edhe 12 shija e fundit, çka do të thotë se duhet të pakten edhe një orë ose një orë gjysmë për të përfunduar prokuroria dhe më pas do të kemi edhe tërheqjen e gjyqtares për vendim. Ndërkohë që gjithë ditës së sotme gjykata penale e Tiranës ka qenë vazhdimisht e blinduar nga forcat e policisë, të cilët nuk kanë lejuar as mediat që t'i afrohen dyerve të gjykatës duke mbajtur le themi perimetrin e sigurisë të sigurt. Ndërkohë që nga ana tjetër kanë qenë të shumtë edhe familjarët e cilët kanë qëndruar jashtë ambienteve të gjykatës duke pritur në ankth vendimin që do të marrin dy gjyqtarët në sak, gjyqtari Ardiana Bere dhe gjyqtaria Shefkije Demiraj për personat e arrestuar për dy protestat, ndërkohë që duhet theksuar Suela që edhe gjatë ditës së nesërme dhe ditët në vazhdim do të kemi edhe persona të tjerë të cilët pritet që të përballen me gjykatën duke qenë se janë arrestuar nga policia për një sër akuzash të ngritura ndaj tyre. Gjithashtu nga ana e avokatëve më është konfirmuar që për të pjesën më të madhe të këtyre personave të arrestuar, të paktën për ato që ka përfunduar deri më tani, leximi i kërkesës për caktim mase nga ana e prokurorisë, është kërkuar masa e sigurisë arrest në burg. Ndërsa nga ana e palës mbrojtëse dhe gjithashtu edhe pretendimet e vetë personave të arrestuar kanë qenë se nga ana e prokurorisë nuk janë sjellë fakte dhe prova bindëse për të faktuar akuzat dhe për të faktuar kërkesën e caktimit të masës së sigurisë, atë shtrënguese siç është masa e sigurisë arrest në burg. Paktën avokatët mbrojtës pretendojnë që prokuroria është mbështetur vetëm te raport shërbimet e policëve dhe agjentëve në terren, çka do të thotë se nuk ka sjellë foto video për të vërtetuar se cilët janë krimet që kanë kryer se cili nga personat i cili është i arrestuar. Ndërkohë edhe në ato pak raste kur ka pasur edhe pamje filmike ose foto të ndryshme nga ana e mbrojtësve, të paktën është konstatuar që fotot janë jashtë çdo standardi dhe cilësia e tyre është shumë e dobët, çka do të thotë se është e pamundur që të identifikohet krimi që ka kryer personi arrestuar. Ndaj tyre rëndojnë disa akuzat, siç është organizim dhe pjesëmarrje në manifestime të paligjshme, kundërshtim të punonjësve të policisë, prishje qetësisë publike, bllokimi i qarkullimit të automjeteve dhe shkatrimi pronës publike ose private. Ndërkohë do të mbetemi për të parë se cili do të jetë qëndrimi i gjykatës. Duhet theksuar që për 20 persona të cilët janë përballur gjatë ditës së shtunë dhe të diel me gjykatë, nga ana e gjykatës Tiranës është vendosur vetëm për 3 prej tyre masa e sigurisë arrest në burg, ndërsa 17 të tjerët janë lënë të lirë. Dy prej të cilët janë lënë në burg nga ana e gjykatës, njëri rezultonte që të kishte thyer masën e sigurisë të dhënë më herët për një tjetër vepër penale arrest në shtëpi, ndërsa njëri personi tjetër i cili u lan në arrest në burg kishte pasur me vete një dorez hekurit, çka do të thotë se nga ana e prokurorisë në fakt ata u lan nga ana e gjykatës u lan në burg për shkak edhe të një problemi tjetër që ato kishin pasur. Do të mbetemi për të parë se cili do të jetë qëndrimi i gjykatës në lidhje me personat të cilët janë përballur gjatë gjithë ditës së sotme me gjykatën në lidhje me seancën e caktimit të masës së sigurisë. Ndërkohë, ne Glidona flasim për moshën e protestuesve që kanë dalë sot përpara gjykatës penale për të marrë masën e sigurisë. Me herët kemi folur që janë arrestuar shumë minoren,
Cila është mosha minimale e personave që kanë dalë sot për para gjukatës? Gjatë ditës së sotme, në fakt, Suela, personat të cilat janë përballur me gjykate janë që të gjithë mbi 18 vjeç, çka do të thotë se nuk është se është vënë në vështirësi gjykata për të caktuar një mas sigurie. Siç duket, personat të cilat janë përballur dhe minorenë, të cilat personat kanë qenë nën mosh, janë dhënë masat e sigurisë gjatë ditës së djeshme, paktën për 3 protestat e para. Ndërsa për protestat të cilat janë zhvilluar, protesta e 4 dhe e 5, nëse do të kemi raste të cilat janë në minorenë, betet për të parë ditën e nesërme dhe në ditët në vijim, duke qenë se protestat vazhdojnë. Ne flasim pak edhe për sjelljen e familjarëve dhe shokëve të tyre, të cilët kanë qenë që në mëngjesin e sotëm përpara gjykatës penale për të mbështetur personat e arrestuar. A ka patur përplasje me policinë apo ata kanë qëndruar të qetë duke pritur vendimin? Në fakt, Suela, gjatë gjithë ditës së sotme, familjarët e cilët kanë qëndruar jashtë ambienteve të gjykatës kanë qenë të qetë, nuk është se ka pasur tensione apo konflikte me forcat e rendit, por kjo gjë mund të shkaktohen konflikte ose debate në fakt pas shpalljes së vendimit të gjykatës, por ne do të jemi këtu në teren për të raportuar në kohë reale gjithçka që ndodh. Të falenderoj shumë Lidona për informacionin, do të lidhemi sërish së bashku më vonë për të mësuar edhe masat e dhëna për 12 persona të fundit ashtu si edhe ti na raportove. Turoj punë të mbar. Ne ndahemi të nderuar telespektues nga gazetaria jon Lidona Daci, e cila na raportonte përpara gjykatës penale, e gjithashtu po sot përpara kësaj gjykate ka folur edhe avokati Dorian Matlia, ne e ndjekim reagimin e tij përpara medjave. Nuk ishte as prova po thuj se për asnjërin prej tyre provat mjaftueshme, kishte e vetmja provë që deri tani qarkullon nëpër dosje është vetëm raportet e shërbimeve që bëjnë vetë punësit e policisë. Nuk ka foto, nuk ka asgjë, nuk ka asnjë element që të hedhë dritë mbi ndonjë dyshim që ta kanë bërë kundërshtim punësit policisë, siç është një prej akuzave, apo akuza tjetër për të penguar trafikun. Madje duhet thonë, dhe themi edhe këtë gjë që vetë manifestimi i paligjshëm nuk ka një organizator. Dhe nuk pretendohet të ketë nga një organizator po themi nga prokuroria, madje as edhe një vend se ku zhvillohet, sepse siç e kemi parë të gjithë dimë që manifestimet janë bërë në rrugë të ndryshme dhe nuk ka pasur një vend fiks se ku zhvillohet protesta. Një nga problemet më të mëdha që doli gjatë gjykimit dhe kjo doli jo duke dëgjuar një dosje, por duke dëgjuar të gjitha dosjet, ishte fakti që raporti shërbimit ishte përpiluar nga pothuajse 100 emra, të cilët deklaronin sikur kishin parë ato persona dhe pastaj kishin ndjekur në rrugë të ndryshme të Tiranës dhe kishin kapur. Në fakt, si mundet që 100 persona të vrapojnë njëkohësisht në disa rrugë Tiranës? Kjo është e pamundur. Ose u klonuan këta njerëz, ose gënjejnë, domethënë. Një nga të dyja është. Dhe këtë e vëmë duke gjykatës, dhe tashi jemi duke pritur se çfarë vendimi do jap gjykata. Jemi përpara rastit të arrestit të paligjshëm. Çfarë moshe ishin në përgjithësi të arrestuar? Shumë prej tyre ishin të ri, ka dhe të moshës që mund të jenë edhe mbi 30 vjeç, por përgjithsisht janë tepër të ri në moshë. Në seancën e sotme nuk ishte të mitur, por afër moshës së mitur. Për shkak kishte 18 vjeç e pak, domethënë mosha e natyrës që gjithsesi këta konsiderohen të rinj. Edhe sipas kodit drejtësisë për të mitur, konsiderohet të rinj dhe ata që janë 21 vjeç. Sa qëndrimi ka mbajtur prokuroria në përgjithësi? Qëndrimi që mban prokuroria në përgjithësi mban një qëndrim të ashpër, por jo ndryshe nga herë të tjera, gjithmonë kërkon arrestin me burg. Duhet ta kenë qartë gjithë qytetarët e Republikës. Arresti në burg përdoret vetëm në raste ekstreme kur asnjë nga masat e tjera të sigurimit nuk është e përshtatshme. Në rastin konkret prokuroria pretendon maksimumin pa pasur asnjë shpjegim pse masat e tjera nuk vlen. Pse nuk vlen detyrimi për paraqitje? Çfarë rrezikshmërie kanë ta persona? Asnjë prej tyre nuk kishte precedent penal të përparshëm. Dhe madje kishte edhe njerëz intelektual në shkollëtar, siç ishte një informaticien që më bënte edhe poezi, që avokati tjetër e theksoi gjë të tillë. Pra kemi bënë me qytetarë të zakonshëm të këtij vendi që po kanosen me arrestim me burg për thjesht faktin sepse janë gjendur në një prej rrugëve të Tiranës ku janë zhvilluar manifestime nga disa të ri të tjerë. Ndonjëri prej tyre dhe mund të ketë qenë atje, po prapë kjo nuk justifikon të gjithë mënyrën se si po veprohet. Nga ana tjetër ka reaguar dhe Partia Demokratike, e cila ka ngritur padinës pak ndaj drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit Ardi Veliu, të cilin e akuzon për dhunë ndaj protestuesve, sipas Selis Blu, mbi të rëndojnë 5 vepra penale. Edhe pse nuk ka marrë protagonizëm në protestat e organizuar nga qytetarët për vrasjen e 25-vjeçarit Klodian Rasha, Partia Demokratike ka deklaruar se kauza e qytetarëve është e drejtë dhe ajo do t'i mbështesë ata. Sot, në SPAK demokratët kanë depozituar një padi për kreun e policisë së shtetit Ardi Veliu. Pas dorëheqjes së ministrit të Brendshëm Sander Leshaj, demokratët kërkojnë përgjegjësi ligjore për drejtorin e policisë së shtetit Ardi Veliu.
për direktivat e këtij të fundit për mes sjelljes së policisë së shtetit në protestat e javës që lan pas. Sipas Elis Blu, struktura e posaçme antikorrupsion duhet të kërkoj pezullimin e titularit më të lartë të policisë. Në kallëzimin e saj, Partia Demokratike ka renditur 5 akuza në drejtim të kreut të policisë së shtetit Ardi Veliu, për të cilat është e gatshme t'i ofrojë spak edhe pamjet filmike me të cilat ato vërtetohen. Partia Demokratike argumenton me detaje se si Ardi Veliu ka shkelur ligjin, duke kryer 5 vepra penale, si shpërdorimi detyrës, kryerja e veprimeve arbitrare, pengimi në të drejtën për të shprehur, grumbulluar dhe manifestuar, dëmtime të tjera me dashje dhe mosmarrje masave për të ndërprerë gjendjen e paligjshme. Duke i vënë në dispozicion spakut fakte konkrete, në padi theksohet se me urdhër të Ardi Veliut është ushtruar dhunë barbare ndaj tërmiturve, është përdorur në mënyrë të pakontrolluar gazi lociellës dhe është ndaluar në mënyrë abuzive çdo njeri që lëviste në rrugë pa qenë pjesë e protestës. Tani do të flasim për vuajtjet e një nëne e cila prej 5 ditësh është rrollatur në komisariatet e policisë duke kërkuar djalin e saj. Sipas nënës, e cila rrëfehet në një intervistë për televizionin ton ABC, djali është arrestuar ditën e enjte gjatë një proteste, por ajo këmbgul se djali i saj nuk ka qenë pjesëmarrës në protest, madje kërkon që edhe të kontrollohen kamerat e sigurisë në mënyrë që të vërtetohen pretendimet e saj. Me lot në sy, Ulianova Xhavo rrëfen makthin 5 ditor në pritje të një lajmi për të birin. Nuk kam fjalë, kam pritur çdo minutë, nuk kam fitur as natën, kam pritur çdo minutë të gdhiet. Thoja kur do gdhiet, shkoj edhe një herë të marr informacion. Kur do gdhiet, kam qenë duke u dritur, ka dal trupi jashtë kontrollit. Mbrëmjen e sentes, policia sipas saj e ka arrestuar të birin 18 vjeçar së bashku me dy shokët e tij, padrejtisht në dalje të qendrës tregtare, pranë parlamentit. Ai u pretendon se nuk kanë qenë pjesë e protestës. Çdo gjë është e filmuar ka kamera. I kanë kap aty. Nuk kanë qenë në protestë. Fare. Fare. Nëse do ishte do ta pranoja ka drejtën dhe ai si çdo fëmijë të protestojë. Për një diçka që e quan të padrejtë apo ku diun. Është në shkollë. Po, është në shkollë. Vazhdon vit parë universitet për shkencat ekonomike. Mungesa informacionit nga ana e policisë ka bërë që kjo nën, së bashku me të bijën, të shkonin sa në një rajon në tjetrin. Brenda Tiranës, më pas në Durrës, për të mësuar se ku ndodhet i biri. Kur e morët vesh që djalin tuaj e kanë shoqëruar në polici? Në moment kur i ka marrë të gjitha rajonet mbar, në momentin kur 112-a më vinte veç muzik, në momentin kur i kam mbledhur të gjitha rajonet dhe kam pyetur duke parë emrin në listë, thash tani ose në spital ose në rajon diku do ta gjej. Të gjitha i kam kontrolluar vetë të gjitha rajonet dhe kam gjetur te rajoni numër 6. Ndërkohë që ne i përkasim zonën së freskut, duhet të ishim te fresku, te katra ose te njëshi. Jo te në kombinat, nga kombinati transferim te pesa, pra pas një lloj informacione. Pastaj nga aty në Durrës, pra pas një lloj informacione. Nuk e quaj fare të drejtë. Ky vetë shtet nuk është, kudo mund të çojë një fotografi që i humb një kafshë shtëpiake dhe vijnë të gjithë në kërkim dhe në lëvizje. Ktu të humb fëmia nuk t'i japin shpjegim. Çfarë të them tjetër tani? Me ankth, ajo pret takimin me të. Pas dyerve të gjykatës. Prista për qafoj njërë fort, fort, t'i ndjej erën, ta shof që e kam në shtëpi. Dhuna psikologjike, por jo vetëm, e trëmb. Në atë qëfar kam dashur unë, si nën ka qenë veç mos të makem prekur, po me qëfar kam parë. Por ajo është e bindur të kërkoj drejtësi për të birin. Do ta ndjek me detaj gjithë këtë çështje. Ta di se do shkoj thash në fund të botës, pa i vënë gjithë para përgjegjësisë që e kanë marrë kot dhe pa i dëshpërblyer qoftë edhe anën psikologjike që ai e ka vuajtur, jam e gatshme të bëj gjithçka. E vazhdojmë me një ngjarje tjetër që sërish ka në qendër punonjës të policisë. Oficer të policisë së Vlorës akuzohen për përfshirje në trafikun e lëndëve narkotike. Janë arrestuar 27 efektiv, të cilët kanë qenë në survejim për 6 muaj. Gjatë kësaj periudhe, policia gjithashtu ka sekuestruar 129 kg kanabis sativa, armë gjahu, si dhe një pistolet. 6 efektiv inspektor dhe punonjës të policisë së qarkut të Vlorës janë pjesë e procedimeve penale për kultivim bimësh narkotike, që të gjithë akuzohen për veprën penale të shpërdorimit të detyrës. Ata janë David Fakaj, polici i përgjithshëm për të cilin gjykata ka vendosur arrest me burg. Artur Veshaj, ish shef krimesh i komisariatit të Himarës, procedim në gjendje të lirë.
Për Arjan Tase, ish shefi komisariatit të Imarës, është vendosur procedim në gjendje të lirë. Isa J, inspektor krimesh në Kuq, i shpallur në kërkim, arrest me burg. Ilir Kadena, inspektor krimesh në Himar, procedim në gjendje të lirë. Alem Lanaj, polis në Himar, procedim në gjendje të lirë. Kanë qenë gjithsej 41 urdhra arresti për prodhim dhe trafik të lëndëve narkotike, të cilat janë firmosur gjatë të premtes dhe të shtunës me urdhër të prokurorisë së Vlorës. Operacioni është finalizuar gjatë orëve të natës në qytetet Vlorë, Saran dhe Gjirokastër, pas të cilit u bë i mundur arrestimi 27 personave, si dhe u shpallën në kërkim 4 të tjerë, të cilët policia nuk ka mundur t'i gjejë në banesa. Operacioni është zhvilluar gjatë natës së djeshme dhe në orët e para të mëngjesit të sotëm, i shtrirë kryesisht në zonën e lumit të Vlorës, por edhe në qytetin e Vlorës. Policia njofton se janë sekuestruar 120.9 kg lëndë narkotike, 4 armë gjahu, dylbi, një pistolet sportive dhe 39 telefonat celular. Për 5 persona, gjykata e Vlorës vendosi masën e sigurisë arrest në shtëpi dhe për 5 të tjerë detyrim paraqitje. ABC ka mësuar se këta persona janë mbajtur në pikëqyrje për 6 muaj, ndërkohë që hetimi ka nisur nga drejtoria e policisë së Vlorës. SPAK ka dhënë pretencën për 17 akuzuarit për laboratorin e drogës në Has, që u zbulua në datën 18 tetor të vitit 2018. Për kreun e grupit, Admir Hoxha, i cili është në kërkim, organi akuzës ka kërkuar 12 vite burg. Për Altin Avdyllaj, të bandës së Shijakut, është kërkuar 6 vite 8 muaj burg. Për Admir Hoxhën, i njohur si Roni, prokuroria ka kërkuar 12 vite burg, që është edhe dënimi më i lartë në pretencë. Kjo dosje e njohur si 339 ka 2 vite që hetohet nga SPAK. Në seancën e radhës është mbrojtja, më pas do të jepet vendimi për të akuzuarit, një pjesë të cilëve kanë pranuar gjykimin e shkurtuar. Ndërkohë që kjo dosje është ndarë edhe në fraksionet, teksa 339 fraksion njëshi po heton krimin zgjedhor. Komisioni i Ligjeve votoi kërkesat e fundit të Partisë Demokratike dhe LSI-s në mënyrë që veprat penale me objekt zgjedhjet do të gjykohen nga SPAK-u dhe jo nga prokuroritë e rrethëve. Nën objektin e prokurorisë së posaçme do të jenë jo vetëm ata njerëz apo subjekte të cilët kërkojnë blerjen e votës në këmbim të parave apo vendeve të punës, por edhe qytetarët të cilët e shesin votën. Çdo person që po llogaritë ndonjë parti apo ndonjë kandidati synon të blejë vota duke dhënë para ose duke premtuar vende pune, tashmë do të hetohet nga prokuroria speciale SPAK. Kush është pro? Kundër? Zoti Ali Madhi kundër? Kjo kërkesë PD dhe LSI në Këshillin Politik mori drejtën jeshile nga Komisioni i Ligjeve dhe miratohet në kuvend këtë tejnte. Po në fakt në një vepër penale korrupsioni ka gjithmonë dy parë. Një që jep dhe një që merr. Nuk mund ketë të ndarë aktivin e pasivin, sepse ato dy shkojnë me njëri tjetrin, ndasht e pamundur për t'i ndash. Ato dy dispozita, ja? Nuk ka sens. Kjo nën kupton që SPAK-u do të hetoj po ashtu edhe ata qytetarë që kërkojnë para apo favore në shkëmbim të votës. Prokuroria speciale ka pranuar ta marrë përsipër këtë barr shtesë që i jep ta kërcia politike 5 qershorit, por kërkon që ky ndryshim të shoqërohet me rritjen e numrit të prokurorëve dhe hetuesve të byros kombëtare të hetimit, me qëllim që të përballohen hetimet e nevojshme. Një tjetër ndryshim ligjor e detyron SPAK-un dhe prokurorin e përgjithshëm që të informojë KQZ-n mbi ecurinë e hetimeve për krimet zgjedhore, por pa cënuar sekretin hetimor. Ky projekt ligjor është pjesë e reflektimit të marrëveshjes së 5 qershorit. Po ashtu Komisioni i Ligjeve miratoi të ndryshimet në Kodin Penal, që falin dhe zhveshin nga përgjegjësia penale këdo që shet ose blen vota, por që bashkë punon me drejtësinë për zbulimin e krimeve zgjedhore. Në këtë mënyrë, 5 qershori quhet i kompletuar dhe palët shkojnë drejt 25 prillit me një paket ligjësh që synojnë të heqin dyshimet për abuzime. Kryetari i Partisë Republikane deklaroi se qeveria po bëhet gati për votime online për 25 prillin, ai bëri thirrje aleatit Basha që të marrë masat e duhura në mënyrë që të mos lejojë manipulime në këto zgjedhje të ardhshme parlamentare. Kryetari i Partisë Republikane Fatmir Mediu thotë se qeveria është duke u përgatitur për të bërë votime online në zgjedhjet e 25 prillit. Shqetësimi im është që Edi Rama po përgatitet për një fushat të quajtur virtuale, sepse kanë propozuar media, për votime online në përmjet platformës e Albania.
Kjo nuk duhet të lejohet, shprehet Mediu, ndaj kërkon prej opozitës që të reagoj sa është në kohë. Opozita në qëfë se mendon që do të qikoj si do jetë vëzhguse procesit e të qikoj si çdo thot pas procesit, asnjë gjë nuk ndryshon pas procesit. Ai kërkon bashkim në çdo qendër votimi për të shmangur manipulimet gjatë zgjedhjeve. E vetmja mënyrë është që ne duhet bashkohemi në çdo qendër votimi sot si opozitë. Përpiqemi të vëmë fre manipulimit, të përpiqemi të vëmë fre krimit dhe korrupsionit, të vëmë fre tendencën e Tiranës për të kontrolluar çdo gjë në jetën tonë. Në takimin e radhës me koordinatorët e PR-s në Tiranë, aleati PD-s akuzoi kryeministrin Rama se ka shkatruar konceptin e shtetit dhe ka detyruar të rinj të largohen nga vendi. Para ditën e sotme nuk ka patur fluks urgjenca si në spitalin Shefqet Ndroqi, ashtu edhe në infektiv në QSU-të. Disa të sëmur të cilët kanë treguar shenja përmirësimi janë transferuar në spitalin COVID-3. Tre autoambulanca për rreth 1 orë 30 minuta mbërritën në spitalin Shefqet Ndroqi në Tiranë para ditën e të hënës. Ekipeve mjekësore ndryshe nga ditë më parë nuk ju desh të prisnin gjatë para urgjencës së COVID-2. As t'i trajtonin të sëmurët në autoambulancë, pasi e për t'i shtruar pacientët nuk ju desh shumë kohë. Ndërsa këtu familjarët që ndronin sa t'u sistemoheshin të afërmit, në sportelin pranhyrjes kryesore mungonin radhët e ditëve të shkuara. Më e qetë duket kjo fillimjave dhe përpara spitalit infektiv. Autoambulanca që qëndron në oborrin e COVID-1 nuk pret për të lënë të sëmur, por për t'i marrë prej aty dhe për t'i dërguar në spitalin COVID-3, por kjo duket se nuk i ka pëlqyer këtij të sëmuri që tenton të largohet prej infermierëve që e shoqërojnë. Prej disa ditësh numri të shtruarve në 4 spitalet COVID, sipas të dhënave të raportuara nga Ministria e Shëndetësisë, është thuajse në të njëjtat nivele. Javën që lan pas, mesatarisht 450 persona në ditë merrnin shërbim spitalor. Biznesi kundërshton nisjen e procesit të fiskalizimit në datën 1 janar. Kreu i dhomës së tërktisë Nikolin Jaka thot se bizneset janë të goditur nga pandemia dhe kjo nisme i shton edhe më tej kostot. Ai gjithashtu shton se nuk kanë qenë të informuar për një lëvizje të tillë nga ana e qeverisë. Si përmarjet shqiptare nuk janë gati për të nisur faturimin online në 1 janar të vitit të ardhshëm. Kreu i dhomës së tregtisë dhe industrisë Nikolin Jaka deklaron se ky është një vendim i një anshëm i qeverisë dhe janë të pa informuar. Sipas Jakës, një nismë e tillë do të rëndojë edhe më shumë biznesin, i cili po lëngon për shkak të pandemisë. Megjithëse është një debat 2-vjeçar, tashmë fiskalizimi, një vit, paktën një vit që është hedhë në tryezë, fiskalizimi, ajo që më bën përshtypje është mënyra e vendosjes së gjërave. Pra ka gjithmonë një mënyrë të njëanshme të vendosjes gjërave dhe kjo është mënyra më e rrezikshme për një shoqëri. Kur ti merr në dorë dhe vendos për fatin e tjetrit, megjithëse e ke detyrim për të bashkëpunuar dhe për të dialoguar, dhe nga ana tjetër kalon në rolin e poseduesit të drejtës së tjetrit. Dhe i thua, jo, do ta vendosim. Kreu i dhomës së tregtisë bën apel që një nisme e tillë të shtyhet deri në stabilizim të situatës së krijuar nga pandemia. Biznesi në vend po përballet me ulje të ndjeshme të fitimeve dhe një kosto e tillë do të ishte e padrejtë. Unë mendoj që duhet shtyhet. E para duhet shtyhet për të kaluar situatën ku ne ndodhemi, sepse gjithë bota po reflekton dhe e gjithë bota sot është në një pajtim të plot të palëve. Vetëm Shqipëri vazhdojnë ngrefin armët me njëri tjetrin, që biznesi është armiku i madh, që biznesi po shkatron të vend, jo po kemi biznese nga më të ndryshmet, që sa herë ndodhë në një gjë në Shqipëri, fajnë e kanë bizneset. Si pas Jakës, institucionet shqiptare nuk kanë ende një vlerësim të sakë se çfarë impakti do të ketë faturimi online në uljen e informalitetit. Unë mendoj që drejtoreshat tatimeve dhe Ministria e Financave duhet thirrin biznesin për një dialog, për një komunikim, për një pakt se si ne ta formalizojmë ekonominë. Shumica e sipërmarrjes së ndershme është e predispozuar për formalizim të ekonomisë. Shumica atyre bizneseve që mbajnë një bilanc janë teje të interesuar që të ketë formalizim të ekonomisë dhe zbatim të ligjit, të gjithë përpara ligjit të jenë të barabartë.
Në një janar, pritet të nisë procesi fiskalizimit për 7600 subjekte që kryejnë transakcione me shtetin. Në një korrik do shtrihet për kategorinë biznes me biznes dhe në një shtator për të gjitha transakcionet, në zonat ku nuk do të ketë mbulim interneti, parashikohet dorëzimi i të dhënave në mënyrë fizike, ndërsa një kosto fillestare e vendosjes së softuerit për llogaritë të shkojë deri në 500 euro. Ka nisur funksionimin linja interkoneksionit mes Shqipërisë dhe Kosovës, prej vitesh ajo blokohej pasi Serbia nuk e njihte rrjetin e transmetimit të Kosovës, por së fundmi e ka njohur në bazë dhe të marrëveshjes që dy vendet arritën në shtëpinë e bardhë. Shqipëria dhe Kosova do të mund të shkombejnë energji elektrike në pikun e prodhimit, pasi vendi ynë shquhet për prodhim nga hecet, ndërsa Kosova nga qymyrguri. Kjo fal vendosjes në punë të linjës së interkoneksionit 400 kV midis dy vendeve. Ky projekt kishte mbetur pezull për 4 vite për shkak të vetos së vendosur nga Serbia. Për kryeministrin, vënia në punë e këtij projekti ka ardhur fal Schengenit rajonal. Schengeni rajonal nuk është dorëzim i asnjë pavarësie dhe ai asnjë sovraniteti, por është fuqizim i pavarësisë dhe i sovranitetit. Pikërisht ky projekt, eksaktësisht historik, siç në vizonte para arsi im, është shëmbulltyr e vënjes në shfrytëzim të kapaciteteve të sovranitetit dhe të pavarësisë së dyja shteteve, për të ndërvepruar me njëri tjetrin në kushtet kur arrin të bëjnë politik largpamse. Për Ministren e Infrastrukturës dhe Energjisë Belinda Balluku, shkëmbimi i energjisë midis dy vendeve do të rrisë sigurinë energjetike. Kjo është diçka që së bashku me ndërtimin e Skavicës, së bashku me ndërtimin e parqeve energjetike fotovoltaike, do të na japë ne mundësinë për të tregtuar pra energjinë e prodhuar në vend dhe për të balancuar në të ardhmen të gjitha rezervat tona. Linja e transmetimit të energjisë 400 kV u kthye në një debat midis Kosovës dhe Serbisë, ndërsa gjeti zgjidhje pas ndryrjes së SBA-ve, pas marrëveshjes midis dy vendeve. Humbjet vjetore nga mos funksionimi i linjës së interkoneksionit llogariten se arrin në 1 milion euro në vit.